Të lutem, në qofse më nxjerr shumë nga një koment të gjitha çështjeve që kishit nxjerr do në grafik, thjesht për ta për të analizuar nga pak, nëse mundet. Doni grafikun që sa konkluzionat që vinin nga Venecia. Të Venecias, po. Po, atëherë, qëllimi është legjitim. Kjo është çështja e parë. Çështja e parë, qëllimi është legjitim që do të thotë Venecia ka treguar se është e nevojshme që të aplikohet një mekanizëm që është vettingu. Mekanizmat e kontrollit janë të paqartë. Po, e vërtet, unë e thash, ishin të paqartë sepse nuk kishin të parashikuar, ne menduam që mund të bëheshin ligj, ata i duan kushtetut. I kanë kushtetut. E paqartë se cili organ do të vetojë. E drejtë në atë kohë. Sepse thoshim që do të jetë një organ i pavarur, por se nuk e kishim parashikuar, ju thash mendonin që do ta parashikonim rrugës në ligj. Jo, e kemi përcaktuar, është SPAKU sipas mekanizmit juve that. Nuk ofron masa mbrojtëse mund të sjellë abuzim me pushtetin. Në parashikimin ton të amendamentit kemi parashikuar rregullat mbi të cilat do duhet të ecë vettingu për politikën, duke respektuar procesin e rregullt, duke respektuar barazinë e palëve, të drejtën për t'u ankuar në trupa jo politik e me radhë. Ligji i demokratizimit, a o bukur, ligji i demokratizimit ofron filtrat e nevojshëm. Në atë kohë, në 2018, me të drejtë, edhe zonja Gjonaj e tha, në atë kohë dha efekte, mbani mend, deputet, kryetar bashkie, të cilët me shtforcë, me thënë të drejtën, filluan që të spastroheshin një farmase, po ju kujtoj së fundmit atë që zonja Gjonaj me të drejtë tha, ka raste të kryetarve të bashkive të kapur në sipas ligjit të dekriminalizimit që sot i ke ende në detyrë. Rasti i fundit, kryetari i bashkisë Mallakastrës, i dënuar, ka gënyer në formular, vazhdon sot e gjithë ditën të jetë në krye detyrës, sepse prokuroria e përgjithshme dhe KQZ-ja, këto dy organe të cilëve ju dha detyra në atë kohë, duket që tashmë nuk e mbajnë më mbi supet e tyre këtë detyrë kaq të madhe të dekriminalizimit, duke kompromentuar gjithë procesin e dekriminalizimit. Prandaj kërkohet një ndërhyrje e re. Ligji antimafia, kemi kaq kohë që nuk e shohim që të mund të veprojë. Të ketë produkt. E për këtë arsye, ja pra që janë plotësuar të gjitha pikpyetjet, orientimet e Komisionit Venecias në 2018.